promovimi i fundit i librit e a shpejt i autorës Iqbale Berisha Huduti, për ndryshe dhe kompozitore poezive të saja të orkestruara nga profesori Luan Sula nga Tirana. Të kam parë edhe në ëndër, shumë herë më ke freskuar, të kam dirë në shpirtin tim, shumë herë më ke shqetsuar. Sa herë që të kujtoj, sa herë duart i harroj, duke lutur Zotin tim, ti në lutje më ndërhyn. Të kam dhënë besën, njëherë e përgjithmonë, unë jam ushtarja jote e denjë për Islam. Eja, eja, dhe ti erdhe, ishi klithje pa shpresë, dhe tani jam shumë e lumtur në radhët e tua, dua të vdes. Imam Mehdi, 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 Imam Mehdi. Po fritet fafajsia, po shembe drejtësia, Peace.
imam Mehdi, imam Mehdi.